Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë, është një aktivitet, projekt fillon me një ide, fiton një internship në Bashkinë e Tiranës, është në këto momente duke ftuar të rinj që të aplikojnë pikërisht kryebashkiaku Velia e ndjekim. Zhvillua një bisedë në atë klasë me mësuesën, që ishte gjithashtu një zonjë shumë e mençur. Dhe tha, është e pamundur që ti të bësh korrigjime me një flet bosh. Pra ti mund të korrigjosh ose mund të përmirësosh vetëm diçka që tashmë e ke punuar. Pra e ke një ide fillestare dhe mbi të ti mund të korrigjosh. Kështu që është shumë kollaj që të dorëzojmë flet bosh. Pra në fakt shumica e njerëzve bëjnë analizën nga divani dhe thonë, "Ah, kjo s'bëhet kështu." Keni parasysh për shembull që gjatë kampionatit evropian u bën të gjithë ekspert futbolli, edhe njerëz që kishin prej kur top me këmbë, u bën ekspert futbolli, sepse shumë kollaj të flasësh për një punë që po e bën dikush tjetër. Kur shikoj lojrat olimpike, kujtohet një super batutë e Usain Boltit, i cili thoshte jam trajnuar 4 vjet për ato 9 sekonda. Dhe shpesh herë na duket sikur gjërat bëhen vetë. Tani që po vija ke sheshi Skënderbej, ishin ndestur shatërvanët dhe të shkoja që shumë turist kishte në shesh brenda sepse bie temperatura prej ujit që gurgullon, sesa jashtë sheshit. Edhe kisha harruar që para 7 ditësh nuk ishte sheshi. Ishte një rotondë e madhe, këtu ishte përpara një stacion autobusi ku hanim sufllaqe, byrek, sanduiçe, çdo gjë në tokë, pra ishte një hapësirë jashtëzakonshme tranziti, jo destinacioni. Dhe po shikoj që sot Shesh është destinacion i Cicerop i fliste turistëve spanjisht, dikush tjetër turqisht, një grup tjetër ishin aziatike, nuk e kuptova çfarë gjuhë, po flisnin, thash prit pak. Kto i bën njerëz që marrin një flet bosh, ka një fleta bosh vënë disa gjëra, jo perfekte, si dhe ide tuaja sot që nuk janë absolutisht perfekte, po në një flet që ka ide mund të punosh, mund të korrigjosh. Në një flet bosh nuk ke çfarë kritikon. Edhe në një flet bosh nuk ke çfarë input të japësh ose si mund të përmirësosh diçka që është totalisht bosh. Edhe unë besoj fort që vendi nuk e ndryshon njerëzit që bëjnë analizën nga divani, apo nga Facebooku, apo ato komentatorët që vetë kanë asnjë postim, asnjë mik, asnjë shok, po kanë ide për dhënë për të gjithë tjerët. Edhe për të sharë kryesisht punën e tjerëve. Unë nuk besoj që është kori i sharësve që i ndryshon gjërat. Unë besoj që është kori i njerëzve që duan të bëjnë gjëra. Kush ka qenë pjesë e historive të viteve të fundit në Tiranë, di që debati për teatrin ka përcej nivelin e histerisë. U bë pjesë e fushatës, vazhdon pjesë e politikës, është pjesë e djegjes gomave dhe molotovit të javor tek bashkia. Dhe tani që kemi hapur themelet e teatrit, kur ti shikon që është një hapësirë gjigante, është padyshim teatri më i madh. Ndoshta një ditë mund të shkoni dhe si pjesë e projektit të shkoni pak. Dhe ti kupton që për 30 vjet debat, ne në 3 muaj kemi bërë më shumë punë se 30 vite sherr. Për një hapësirë të jashtëzakonshme që sigurisht kur dalit në sipërfaqe dhe shikoni çfarë madhështie, do arrini të kuptoni që kush është gati që të bëj betejë për idenë vet. Unë nuk pres ju sot kacafytin për idetë tuaj, po pres me mishë me shpirt mbroni një ide që është juaja. Edhe të pranoni debatet, pranoni kritika, të mos i trajtoni njerëzit si armiq. Ndoshta disa ju habin kritikat për të përmirësuar, po këtu puna është do dorëzoni nga kritika e parë, nga vretja e parë, nga sugjerimi i parë, apo do thoni di çfarë? Po kjo është një kritikë, po kjo është një mundësi që mund ta bëj më të mirë këtë projekt, ta bëj më shpejt këtë punë, të marr ca njerëz dhe ca mendje të tjera që mund ta bëjmë në cilësi më të lartë të gjithë këtë operacion. Kështu që për këtë unë tashmë dua t'ju inkurajoj, vetëm fakti që keni kaluar këtë fazë, keni aplikuar, pra keni hedhur diçka në letër, ju bën krejt ndryshe. Nga pjesa atyre që janë lafologë dhe që nuk kanë një kontribut për shoqërinë për vetë se të kritikojnë punën që po bëni ju. Edhe pyetja që kam për ju afatgjatë për tek këtë projekti është çfarë doni të bëni në jetë? Nëse doni të keni një jetë rahatshme 8-5, Shqipëria afron këtë komoditet. Tashmë jo vetëm për shqiptarët, por unë shoh në shumë kantiere, në shumë vende pune, po vinë të huaj të punojnë, sepse le të themi, moti mirë, hahet mirë, pihet mirë, pra mund të jetosh një jetë. Pyetja është, a lë do të gjurmë me një kontribut 8-5, apo lë gjurmë nëse ti me idetë tua lufton për te, le të themi orari punës, lufton për te afatit pushime, kur gjithë tjerët kanë ikur në plazhe dhe ju fakt jeni këtu në gurë sepse besoni keni ide. Pra që tani jeni diferencuar nga pjesa tjetër e shoqërisë, se thonë unë besoj ke kjo gjëja, saqë jam gati t'i kimë vonë për pushime ose mos bëj fare. Ose unë besoj shumë ke kjo gjëja, saqë jam gati që ta prezantoj këtë ide, t'i them gjithë botës, ç'a besoj unë dhe ç'a ide shkam. Kjo është shumë e rëndësishme. Edhe shpresoj fort që me këtë atitud, pra me këtë lloj qëndrimi, të mund të bëni gjëra të mrekullueshme për qytetin tonë, për vendin tonë, edhe të luftoni për ato që ju vërtet i besoni që janë kauzat forta dhe projekte që meritojnë të implementohen. Sigurisht që e tha Rinda, ne jemi një organizatë e madhe, shumë e madhe. Unë jam këtu tani, nuk e di nëse dikush
ka një konflikt me një policë, ka marrë një gjobë që ha debat, ishte brenda vijave, ishte në orar të parkimit. Jam I sigur që është një shofer autobusin, 400 autobuse që ndoshta s'kan des kondicionerin. Dhe unë kam marrë parasysh këtë punë që bëj. Do më ndonjëherë më duhet të marr të gjithë baltën edhe të gjithë vretet edhe të gjithë ato a thua se jam vetë shoferi çdo kamioni plerash edhe në çdo makinë policie. Kështu funksionon. Kështu që ndonjëherë përgjegjësia shkon me atë që ka iden dhe me atë që drejton atë operacion. Kjo do të thotë që mos prisni që gjithë njerëzit të shtrihen barkës dhe thonë watch for ideja fantastike. Shumica do ju mbajnë përgjegjës. Ha, nuk doli ajo ideja jota. E, pa kështu është, ka vetë janë qe, u bonet ju. Ti deri dje isha aty ke kafe lagjës, tani doli pa pritur në televizor. Kështu që do I keni të gjitha ato dhe do mbani të gjithë përgjegjësinë për çdo gjë që ndodh me iden tuaj. Po it's okay, nuk ka asnjë problem që të mbani këtë përgjegjësi, edhe nëse nuk funksionon herën e parë, herën e dytë, herën e tretë, edhe nëse një nga anëtarët e ekipit të skuadrës tuaj është ai kampioni për tacis, I cili e lë një detyrë përgjys, nuk ka asnjë problem. Në cika, ku është qëllimi, a është gjëja e madhe për të mirën e përbashkët, a jep kjo ide një kontribut të jashtëzakonshëm, edhe pavarësisht se mund të ketë gjithmonë një anëtar të skuadrës që nuk performon, çështja është si është orientimi, po shkohet përpara apo po shkohet mbrapa. Edhe shumë e rëndësishme të kuptojmë këtë përgjegjësi që ka lideri. Ju, se ju e keni ide, ju jeni personi që do të drejtojë dhe sigurisht do merrni dhe anëtar të tjerë të skuadrës që mund të performojnë ose mund t'ju ngadalësojnë, po pyetja është çfarë bëni kur ndodh një krizë. Dhe kjo është një pyetje që unë e bëj vetes. Ne patëm kemi qenë qendër të kritikave, sigurisht për mendimin tim edhe të hiperbolizuar edhe të egzageruara, po që s'ka të bëjë me bashkinë, ka të bëjë me mua personalisht dhe me çfarë bëj unë politike dhe arsyem se duhet sulmuar një personazh që merret me menaxhimin e Tiranës. Por nga ana tjetër them patjetër. Kjo ishte një bezdi edhe një problematik, por kjo është një mundësi e jashtëzakonshme. Për kësaj mundësisë jashtëzakonshme që kjo krizë e vogël në Bashkinë e Tiranës prodhoi, ne kemi marrë disa vendime. Një vendim që morëm këtë javë është që ne kemi lidhur një partneritet me kompaninë më të njohur të mirë qeverisjes në Britaninë e Madhe, Delivery Associates, që gjithë Bashkia e Tiranës kalojnë në një filter të gjithë procedurave, mënyrës se funksionojnë organizata, mënyrës se si merren vendimet, mënyrës se si kontrollohen vendimet që janë marrë, mënyrës se si implementohen projektet, por edhe se si inspektohet implementimi I projekteve për transparencë maksimale. Pra krejt papritur nga një krizë ti prodhon një mundësi për ta përmirësuar veten dhe për ta përmirësuar skuadrën. Vendimi I dytë që kemi marrë pas kompanisë britanike që ka filluar punë që në datën 1 gusht për të na bërë gjithë këtë analizë dhe për të prodhuar ndryshime në procedura që ne jemi gjithmonë të parët në Shqipëri, vendimi I dytë që kemi marrë është që kemi lidhur një marrëveshje me kompaninë më të madhe gjermane të auditimit dhe të licencimit të certifikatës ISO. Certifikata ISO 9000-9002 është certifikata e cila verifikon të gjitha procedurat që tjenë standardet bashkimit Europian. Dhe kush institucion e kalon këtë testin dhe pajiset me certifikatën ISO, sigurisht që jep reflekton më shumë besim dhe sigurisht që jep akses ose gjen mundësi të reja, sidomos kur bëhet fjalë për fondet bashkimit Europian apo për procedura të Europës së bashkuar. Kështu që krejt papritur një krizë prodhon dy mundësi të reja, një me kolegët britanik, një me kolegët gjerman. Një për mënyrën se si funksionojnë procedurat dhe organizata jonë, tjetra për mënyrën se si ne shpenzojmë para, për mënyrën se si ne jemi transparent për publikun me mënyrën se si gjestojmë taksat. Dhe unë besoj që organizata del më e mirë kur reflekton se sa kur mohon që ka nevojë të përmirësohet. Ndaj edhe në këtë sens mund ndodhi që gjatë implementimit të projektit di që do keni 3 muaj punë, janë 100 ditë, mund bën shumë gjëra në 100 ditë, mund bën shumë gjëra të mira, mund bën edhe shumë dëmë në 100 ditë. Kështu që nëse çdo ditë e trajtoni si 1% të projektit tuaj, të ëndrrës tuaj, të idesë suaj, atëherë çdo ditë ka rëndësi, është 1% e asaj ideje, asaj ëndre, aty projekti që keni sjell këtu. Çdo krizë që mund t'ju dali, mund të jetë edhe një mundësi shumë e madhe. Edhe këtë nuk e the vetëm për bashkinë. Shikoni pak çfarë ndodhi me tërmetin. Kur ra tërmeti, ishte një bubu e madhe. Si patjetër, humbëm jetë njerëzish, humbëm pronë, humbëm pallatë, humbëm ekosistemi, rehatia e njerëzve, shumë njerëz në kontenierë, shumë njerëz në çadra, shumë njerëz me bonus qerare, duke lëvizur lart të poshtë dhe krejt papritur ca njerëz u bën refugjat në qytetin e tyre. Pra jo në një shtet tjetër, jo se erdhi një luftë, ose pallati yt ishte I vjetër dhe pallati tjetri ishte I ri. Dhe brenda të njëjtës lagje dikush rrinte në kushte ekstreme, dikush tjetër vazhdoi jetën normalisht sikur s'kishte ndodhur asgjë. Tashi kjo është një krizë. Po çfarë mundësie ofron kjo krizë? Mundësia ishte që ne të bëjmë dy lagje të reja. Dhe të largohemi nga ato pallatet e tallashit të periudhës komunistit,
komunizmit, të bërë me mjete rrethanore, me teknika dopta, me punë vullnetare, ndonjëherë me punë të detyruar për atyre që ishin burgosur politik, dhe pallate ku kompozitori bënte katin e dytë pa apartamentin e vet, oficeri katin e tretë dhe zysha katin e katërt. Pra njerëz që s'ishin as të llaçit, as të tullës. Pra, krejt papritur, një fatkeqësi u kthye në një mundësi. Kështu që shikojeni çdo gjë që ju vjen si mundësi të jashtëzakonshme, se është e gjitha çështje mentaliteti. Nëse e shikoni si krizë, edhe kjo ju përul, edhe ju thyen, aty mbaron loja, game over. Nëse e shikoni si mundësi, dhe thoni e prit pak, se kjo më jep një ide kreative si ta zgjidh dhe si të ecë përpara. Unë besoj që kjo ju bën vërtet lider sot, edhe kjo është arsyeja pse doja që në gjithë të ditë nxehte me shumë aktivitete, të isha me ju, t'ju them që jam shumë krenar për ju. E di që janë këto pjesët e tjera, trajnimi është një pagesë etj., tre rroga minimale, më duhet mos gaboj, si pjesë e internshipit, po këto ju i dini, se keni lexuar në broshurë. Ajo që doja të dinit nga unë është që unë personalisht jam duke kërkuar për çuna dhe goca që do na bashkojnë në skuadër. Ndonjëherë dhe mosha bën veten, ka shumë njerëz që kanë punuar Bashkitë Tiranës që nga kohët e Mërmalesit, e Edit, e Lulit e kështu me radhë, por që vjen koha që të kalojnë stafetën, ndalin pension, kalojnë stafetën një brezi tjetër. Kështu që do doja shumë që nga kjo skuadër të kishim drejtor të arshëm, të kishim drejtuesit e projekteve të agjencive tona, edhe ndoshta sot fillojmë një ide modeste, po ai lloj testi vlen për të kuptuar karakterin, forcën, zgjuarsinë dhe dëshirën për të bërë ca punë të mira për qytetin tonë, edhe për t'i thënë vetes e lash këtë qytet sot një çikë më të mirë se sa e gjeta dje. Kështu që doja të isha vetëm që t'ju uroja sukses. E di që do keni sot një ditë të ngarkuar me aktivitete. Nëse lodheni, mendoni që mund të ishit atje jashtë, do ishte opsion shumë i keq sepse vapa bën veten. Kështu që qëndroni të hidratuar dhe qëndroni brillant siç e thënë. Faleminderit shumë, shumë sukses. Faleminderit.